Sa ditë pasi ju, i nderuar zoti ministër, jeni emëruar ministër i financave me një vendim qeverie, keni shtuar vetëm 3 apo 4 muaj pasi ishin miratuar vlerat paraprake të projekteve, rreth 260 milion euro si faturë vetëm për 3 projekte. Pra bëhet fjalë për faturën e projektit zgjerimit të autostradës Tiranë-Durrës, të bypassit të Elbasanit dhe të rrugës Tiranë ndroq Plepa. Pa bërë asnjë studim të ri fizibiliteti, pa kryer asnjë analizë, sepse analiza ishte kryer dhe vlera e këtyre projekteve ishte miratuar vetëm 5 muaj përpara se të ndryshonte dhe unë nuk di të kënd një zhvillim kaq të madh të rritjes të çmimeve sa fjala vjen një projekt që ishte parashikuar me 205 milion euro me 205 milion euro të shkojë në 298.8 milion euro, apo një projekt që kishte vlerën 39.8 milion euro, ju ta çoni brenda 4 muajve në 87 milion euro, apo siç është rasti i bypassit të Elbasanit që ishte parashikuar dhe miratuar të kushtonte 120 milion euro dhe vetëm 4 muaj pasi ishte caktuar kjo vlera, është rritur në 240 milion euro. E bëj këtë pyetje se më kujtohet historia e tunelit Llogaras që kushtonte 120 milion euro, u anullua e para dhe e çut vlerën me 50 milion, ndërkohë që punimet u bën për 140 milion. Dhe ky duket një rast tipik i njëjtë me aferën e tunelit të Llogaras. Pyetja ime është çfarë ju nxiti ju që pa u ulur akoma në karrigen e ministrit, pra 3 apo 4 ditë pasi keni hyrë në atë zyrë, të rishikoni me dy fishim apo më shumë se dy fishim në disa raste vlerën e këtyre projekteve dhe ku bazuat ju për përcaktimin e vlerës re. Kjo është pyetja e parë, zonja kryetare, kam disa pyetje, por do t'i marr me radhë sepse dua që të mos zgatarojmë se janë çështje për tematika ndryshme. Mirë, ndoshta më mirë për ministrin. Atëherë zoti ministër për përgjigje. Atëherë për të gjitha për projektet e përmendura nga ana juaj, deputeti Bardhi, janë të gjitha projektet për të cilat kanë ardhur analizat nga Ministria e Linjës, në rastin konkret nga Ministria e Infrastrukturës e Energjisë për rishikimin e vlerave. Po marr vetëm rastin e projektit Tiranë-Durrës, që është një projekt i cili daton nga viti 2010, pra vlerat që ishin aty janë vlera të vitit 2010, të cilat kanë nevojë për të reflektuar si kostot e ndërtimit, ashtu dhe efektet e kursit të këmbimit. Pra, për të gjithë projektet që juve përmendët më sipër, ka një analizë të detajuar sepse kanë ndryshuar çmimet respektive për secilin. Kanë qenë me vlerat e vjetra. Tani, zoti Berdi, që ta kuptojmë të gjithë ne, të mbaroj ministri, pastaj do e merrni ju fjalën, secili ka radhën e vet. Që ta kuptojmë dhe ne. Atëherë, ministër, vjoni përgjigjen tuaj pa ndërprerë. Atëherë, rishikimi i vlerave që kemi bërë për projektet kanë qenë vlera të cilat datonin nga shumë vite më përpara dhe për këtë arsye ishte e nevojshme që të rishikoheshin vlerat me vlerën aktuale, qoftë në aspektin e kostove të ndërtimit, qoftë në aspektin e efekteve të kursit të këmbimit. Kemi? Po. Okay. Mirë, zoti Bardhi, pyetjet tjera. Pyetja ime, zoti ministër, nuk ishte të bënte ku ishte bazuar, sa ajo s'është detyra ime. Ka patur një vendim qeverie 5 muajve më parë që ka përcaktuar vlerat që unë përmenda. Dhe fakti që mas 5 muajsh, Ministria e Linjës, dhe këtu do duhet kujtojmë që bëhet fjalë për të njëjtën zonjë që tunelin e Llogaras nga 140 milion euro e çoi 190 milion euro me një të rënd lapsit, ndërkohë që u ndërtua po nga e njëjta kompani që ofroi 140 milion euro dhe buxheti i shtetit praktikisht humbi pa marrë mbrapsh asgjë shtesë rreth 50 milion euro, un po flas për krahasimin e vlerave që janë miratuar përpara 5 muajsh nga paraardhësi juaj përmes propozimit vendimit përkatës të qeverisë dhe shtimin apo dyfishimin e këtyre vlerave vetëm 5 muaj më vonë.